të ndëruar qytetarë, të Republikës. Çështja e Preshevës Gujanosit dhe Medvegjes është një çështje shumë kompleksive dhe në radhë të parë duhet parë si çështje politike, arsimore, kulturore dhe madje ekzistenciale. Kur themi kështu, historiku i këtyre viseve shqiptare atje është kaluar mjaft në heshtje edhe për kundër tentimeve dhe vullnetit të asaj anë e cila faktikisht është legjitime e çmueshme dhe duhet jetë në konsiderat të vazhdueshme çprej referendumit të këtij. Në këtë kontekst, ne duhet heqim disa paralele në mes të zhvillimeve politike dhe qasjeve konceptualit cilat janë bërë në drejtim të zgjedhjes këtyre çështjeve në radh të parë mund të themi të çështjes kombëtare. Sepse, shpesh ne trajtojmë këtë çështje si çështje të barabartë ose reciproke mes të dy etninjve, si që janë serbet në pjesën e veriut apo gjetiu, kurse shqiptarët në ato visa atje, të cilat si reciprocitet nuk do t'ju shkonte në harmoni dhe barabart me çështjet që trajtohen si çështje nacionale, madje edhe çështje etnike, politike në mënyrë të veçantë. Kur themi reciproke, ne nuk mund të i trajtojmë njëjtë, për arsye se reciprociteti do të na qitë në një pozitë shumë inferiore, madje defanziv politiko-kombëtare rreth atyre viseve tona dhe popullit shqiptar atje si autokton në radhë të parë. Kurse shteti sërb historikisht, ne edhim se është krijuar mbi shtratin e territoreve shqiptare dhe sërbet në kuadrë të Republikës e Kosovës janë një etni që ka statusin e ti duhet të ishte minoritar, kurse Preshevë, Bujanovci dhe Medvegja janë çështje të atributit kombëtar autokton. Prandaj në këtë mes, politika serbe është ajo e trajtuar të shëmas kundër këtyre etnive, sepse ka shprehë modelin e vetë politikë kombëtar, edhe ma herët, por edhe tash e vazhdonë si të njëjtë, në këtë ko mjaftë të çuditshme kur kemi para vetës norma, rande dhe statuset e reja të cilat i definojnë ndryshe të drejtat e njeriut deri të ato kombëtare. Prandaj, këto vise dhe populli shqiptar me Medvegjë, Preshevë dhe Bujanovës kanë të drejtë të lidhen dhe të bashkangjiten në Republikën së Kosovës si një tërsi, edhe është vullneti tyre dhe duhet të pranohet, kurse serbëve sigurisht duhet ju garantohet të drejtat e tyre si pakisë me konventa ndërkombëtare, po pa vendosë reciprocitetin e tyre për ndarje që nga një herë reciprocitetit do të nasjellë të në një pozitë të barabartë të këtyre dy raporteve cilat nuk janë të drejta. Në këtë mes, kur flasim për politikat e sotme, që fatmirësisht Republika e Kosovës sot është sovran dhe i pavarur, dhe asnjëherë në histori nuk do duhej të ishte më e favorshme qasja rreth Preshevës e Bujanovësit, ne përkundër kemi kaluar në një neglizhencë apo disfavoritet dhe nuk ju kemi kushtuar kujdes atyre. Çështja e administratës atje, e drejtave ekonomike, politike, madje arsimore, është për thuk, si që ka qenë gjatë historisë edhe sot. Prandaj ne duhet që gradualisht i kthehem me përkraje bugjetore, e cila s'ka qenë deri sot, dhe jënë bërë mjaftë hipokrizi rrëth atyre viseve, dhe te i fuqizojmë ato sidomos se edhe Shqipëria. Prandaj, kur jemi këtu, kur sësi nuk guzojmë të shkojmë me atributet dhe barabarta, sepse Serbia sot synon jo vetëm komunat e veriut atje, por deri të ura e Ibrit, e cila dhe sot nuk është aktive, për shkaqet geopolitike, geostrategike, ndoshta edhe të vijave tjera jashtë Kosove. Prandaj, në qovë se Serbisi jepet një reciprocitetit tili trajtuar të këtyre dy qështjeve, atër Serbin duhet të jemi të gachim të apresim të ura për ndryshe